up in this bitch like, yeah, I'm really am. Në falë zotri, ju e dini që nuk lejohet që të urinoni në det? Ja, shiru, të në më bëhet. Jo, në falë, unë e parë se unë prandaj jam këtu. E, që mushe vë të mushe. A, me ndoni që është normale? E, mushe të përshiroje, që ka një të atur dhe. Ju e dini që nuk lejohet të urinoni në det, apo jo? Ku shurin në det? Ti, unë e parë, se unë të isha. Zora urinova? Ja, kjo është urin. Ty të vjen mirë përshomu ta e edhe në të shkurëci për të në Da. Unë për të punë jam. Pra në t'i ke mund, pra. E ku ishë unë? Tu ti që po lajësh atje, u ule me të rezim. Ula, ula. Po. Ajde pa. Te diti që nuk lejoj të urinosh në det? Këm bërë një. I sigur që unë t'pash. Së një. E di që a gjopë 50.000 lek vetëm të plus se urino. Se da se... Pash nuk duash. Ta një mua nuk ma e do. Iso është që të bërë. E këpëton që do ashtë 50 euro gjopë tani kot fare, vetëm se urinon. A ka tualet e këtu? Ja ty të vjen një tani të ta edhe, më përshomu të s*** të ajet e këndër. Për zbole gjo... Më mirë, thuaj, pa e pranoj o më falë. Dhe di unë që a bërë? Ti e falë. Ju e dini që nuk lejohet të urinohet rënda në detë? Unë një të ki kam do urinë në mërë në më detë. Zorë më vjen, po unë e pashë. Êshtë 50 lek gjopë. Vetëm se urinove në tualet e ka? Nu știu me calamoi tragudis cu atât. Mă mir, mă thuai că am să det ăst, edhe di un ce ai fem pronan. Po, do sem nu fi tot, dar nu nu. Și second, tu ta e se cam acum pe. Po, do te vinde mir. Ce bën ti me mua kur fute mund të pastaj në det? Absolutisht fare. Keni të sigurt që nuk keni bërë gjë? Jo, absolutisht fare. Falë zotri, ju e dini që nuk lejohet që të urinoni brenda në det? Po, ku shurinej? Në pash, zotrish. Una? Po. Qëto është? Po. Jo, për s'ko shumë? Trenerin që të lejtori ja? E dini ju që është 50 euro gjoba. Dhe në një mjarë nëse vërtetën dikosh. Ty do të dhimi për të tira në shumë të ekran. Më do më të bobi, profesor janë që është po më akuzën kështu. Shumë të do. Jeni të sigur që nuk? O, nimi për qenë. Ju, a e dini që nuk lejohet të urinoni brëndën? Dini që anë 50 euro gjopë nga kjo? Jo, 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 nuk e di. Unë e pashë ju urinuat brëndën në bretë të delë. Unë do më thua shtu i ke qadra dhe keni përpaguar 50 euro. Po e, nuk kam unë për të paguar, që. Jo, më vlatë. Po unë jam prindë dhe nuk mundë. Ja te kam atë gabinë. Dhe unë shumë shkojnë për 2 minuta. Së thonë dhe gjithë, po unë e pas vetë. Po për ty si do të vindit anë, të ti hidhja unë urinën që ta kja. Më lakë një këshu me urinë dojë. Unë me ty jam për të që gjithë të gjithë. Se mbaj pak të se për duar pis me urinë. Lajnë që duar. Po, që do të vetë? Që do të vetë ti gjithë kjo plajsh që është e për fëmi edhe që do mos për gratë dhe që jam të shumura. Unë ja të kam... Më falë, zëtri, nuk e keni bërë. Jo, më të besoj. Të më besoj, jo një, po një parasyre se o ja të kam mu. Si e kemri? Lorik. Lorik. Lorik, a e dini ju që në plajsh nuk lejohet që të bëni f*** brënda ndet? Nuk bërë, jo. Si se bërë, unë e pash. Kjo ideali, unë e pash që kjo ideali bëri shumë në bret. Po more, e diti që a gjopë për të, është në 100 euro gjoba, në të gjopë mua. Si që vetër ti bën shumë, e bën vetër tjere. Po... Unë e bëna? Po... Po pëse, unë së të pashtu ati? Po more... Si, nuk e bërë, ha? Jo, ma përgjit! Hajde pak të ergi, hajde! Hajde po! Hajde! Gjen shikoj atë kamerën aty, është kamera e shtetit kësaj. Po na tjetër valla kamera të shoh.